përshëndes, mirë se vini në lajmet orës 11 këtu në Ora News. Përfaqësuesi i mazhorancës Damian Gjiknuri ka ftuar ditën e sotme mbledhjen e Këshillit Politik. Do të zhvendosemi në fakt në pamje drejt për drejt në konferencë për mediat task forca për COVID-19 për të gjithë popullatën. Se si ka avancuar Kemi të kujdesshëm për shëndetin ton dhe të afërme ndaj COVID-19. Të respektojmë distancimin fizik, jo më pak se 1.5 metër. Aty ku nuk është e mundur të përdoret maska mjekësore. Të evitojmë grumbullimet masive, ceremoni gëzimi, ceremoni vdekjeje, ceremoni fetare, të evitojmë kontaktet, dhënjet e duarve, përqafimet, të respektojmë higjienën respiratore, të kollitemi apo të teshtim në këndin e bryllit dhe të gjitha masat duhet të kombinohen me higjienën e duarve. Është shumë e rëndësishme që në luftën kundër Covid jemi të gjithë bashkë. Kanë vijuar testimet në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik në 24 orët e fundit, si dhe gjurmimi aktiv i rasteve në teren. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 300 testime në laboratorin e virologjisë për raste të dyshuar COVID-19. 31 raste kanë rezultuar pozitive me COVID. Pjesa më e madhe janë kontakte familjare dhe një pjesë e tyre janë raste të reja duke u ndjekur në mënyrë aktive në procesin e hetimit në Elbasan, Vlorë, Shkodër dhe Tiranë. Shpërndarja rasteve të konfirmuara ka proceduar si vijon: 8 raste në Tiranë, 6 në Puk, 5 në Shkodër, 5 në Vlorë, nga 2 raste përkatësisht në Durrës dhe Krujë Elbasan dhe 1 rast në Lushnjë. Lajmi i mirë është që në 24 orët e fundit kemi më shumë të shëruar se sa të prekur me COVID-19. Kemi 33 të shëruar në listën totale të shëruarve. Por pavarësisht përpjekjeve të mjekëve personelit shëndetësor në spitalin infektiv, kemi një humbje jete. Një person 71 vjeçar nga Durrësi ka humbur jetën pavarësisht përpjekjeve maksimale të personelit shëndetësor. I shtruar në spitalin infektiv prej më shumë se 2 javësh. Aktualisht në spitalin infektiv po marrin shërbim 48 pacientë, 7 prej tyre janë në terapi intensive. Në vendin ton, aktualisht aktiv me COVID-19 janë 346 persona, kryesisht në Shkodër, Krujë, Tiranë, ku dhe kemi transmetim komunitar. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju fton edhe një herë të nderuar qytetar, të jemi të kujdesshëm, të respektojmë rregullat e vendosura dhe mos humbim asnjëherë vigjilencën. Nëse keni shenja të COVID-19, telefononi 127, numrin unik të urgjencës kombëtare. Nëse keni pyetje apo shqetësime psikologjike, 0800 40 40. 31 raste të reja me COVID-19 i shtohen kështu numrit të infektuarve që prej fillimit të pandemisë në Shqipëri, të epidemisë në fakt në vendin tonë, teksa autoritetet shëndetësore bëjnë apel për kujdes nga ana e qytetarëve për të shmangur çdo grumbullim të çfarëdo lloji natyre për të mbrojtur dhe për të mos e përkeqësuar akoma edhe më shumë situatën e cila për hir të vërtetës të 3 ditët e fundit ka shënuar një trend mjaft rritës me mbi 40 raste 2 ditë më parë. Ndërkohë i rikthemi edhe zhvillimit të mëparshëm ku përfaqësuesi i mazhorancës Damian Gjiknuri ka ftuar ditën e sotme mbledhjen e Këshillit Politik, por për çfarë do të diskutohet dhe cilat janë pikat më të nxehta që do të jenë pjesë e këtij debati, kolegja Fiorella Beleshi na informon më shumë e cila do ndjej nga afër edhe zhvillimet e kësaj tryeze. Përshëndetje Fiorella. Përket Këshillit Politik me 4 përfaqësues politik të mazhorancës të opozitës së bashkuar, gjithashtu dhe të pakicës parlamentare. Deri me tani kanë mbritur vetëm zoti Gjiknuri dhe zonja Ajdari, ende nuk ka mbritur zoti Vili Bashi me zotin Vasili si dhe me ekspertët e opozitës së bashkuar për të dakordsuar me pikat e fundit që kanë mbetur ende pa marrë konsensusin e palëve. Deri me tani në këtë tryezë të kenë në palët politike draftet e ekspertëve të pavarur të Komisionit të Reformës Zgjedhore me të cilët kanë punuar deri me tani, ndërkohë që sot pritet të diskutohet financimet e partive politike në kohë normale dhe gjatë fushatave zgjedhore për të gjetur formulën e saktë si do të shkojnë në zgjedhjet parlamentare të vitit të ardhshëm. Kujtojmë që Partia Demokratike ka kërkuar 3 fishim të buxhetit të shtetit, ndërkohë që kjo nuk është miratuar deri më tani nga ana e Partisë Socialiste, duke kërkuar që maksimumi mund të kemi 2 fishim të buxhetit të shtetit dhe jo më shumë, ndërkohë që Partia Demokratike dhe LSI kanë kërkuar një ulje drastike të financimit të privatit për sa i përket fushatave zgjedhore. Dhe kjo është planuar
shpjeguar nga ana e Partisë Socialiste dhe ekspertëve të Komisionit të Reformës Zgjedhore, por ende nuk është gjetur saktësisht se sa do të jetë raporti. Sot është 11, nëse do të jetë 11 apo do të ketë një raport tjetër. Gjithashtu, gjatë ditës së sotme diskutime dhe shpresojmë gjithë dhe dakordësia është përbërja e komisioneve të reja që do të jenë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kemi thënë që kryekomisioneri do të zgjedhet në mënyrë konsensuale, por kërkon 3/5 të votave në parlament, ndërkohë do pritet të bëhet ndarja e komisioneve të rregullatorit dhe komisionit të ankimimit ose ndryshe kas, secilën nga këto komisione do të ketë majoranca të ketë shumicën 3-2, 3 nga majoranca dhe 2 nga opozita, dhe njërë nga komisionet tjera do të ketë opozita shumicën, 3 nga opozita dhe 2 nga shumica. Kjo do të pjetë dakordsohet mes palëve. Gjithashtu një tjetër diskutim i ekspertëve, një shqetësim i ngritur mbledhjen e së shtunës ka qenë për sa i përket se si do të futen në sistem Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Ka qenë një nga ekspertët e Komisionit të Reformës Zgjedhore, një nga ekspertët e pavarur që janë marrë me të gjitha draftet e reformës zgjedhore, të cilët kanë deklaruar duhet të gjejmë një mënyrë se si t'i fusim në sistem PD-LSI pas janë jashtë institucioneve, duke ditur nëse do të ketë një dispozitë kalimtare apo duhet të futen në kod. Kjo mbetet për të parë gjatë diskutimeve të ditës së sotme dhe cila pritet të zgjasë, ndërkohë që në orën 5 Zoti Gjiknuri të 5 pas ditës së sotme, Zoti Gjiknuri ka thirrur edhe një mbledhje të Komisionit të Reformës Zgjedhore, ku dinjo si deputetët e Partisë Socialiste dhe ato të pakicës parlamentare me të gjitha zhvillimet deri ku ka shkuar sot reforma zgjedhore dhe deri ku ka shkuar dakordësia mes dy palëve në Këshillin Politik. Kujtojmë që deri më tani opozita parlamentare ka deklaruar se nuk do ta një grup deputetësh të opozitës parlamentare kanë deklaruar se nuk do ta votojmë reformën zgjedhore, një pazar politik të quajtur prej tyre mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike pa ndryshuar sistemi të paktën me lista të hapura, gjithashtu edhe të ketë votën e emigrantëve, të cilën ekspertët e Këshillit Politik ja kanë lënë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve pasi të ngrihen institucionet e reja monokratike dhe kanë dhe depolitizimin e administratës zgjedhore, një kush që nuk është pranuar nga ana e Partisë Demokratike. Kujtojmë që kjo është administratë zgjedhore e politizuar, është një nga pikat e marrëveshjes së firmosur me 5 qershor mes anëtarëve të Këshillit Politik dhe ndërkombëtarëve. Faleminderit Fiorella, faleminderit dhe faleminderit juve. Ishte kolegja Fiorella Beleshit që do të një nga afër pikërisht edhe këtë zhvillim ditës sot për sa i përket Këshillit politik. Ndërkohë ndalemi në të tjera informacione, mungesa e punojësve të policisë në disa prenyreve kurorësore kundër vite kanë qenë problematike për sa i përket trafikut automjeteve, ka shkaktuar probleme dhe qytetarët shprehen të indijuar për mungesën jo vetëm të policëve në rrugë, por po ashtu edhe të sinjalistikës. Një ndër këto qytete është Elbasani që po e vuan më shumë këtë situatë. Ediciona Skënderi na përcjell informacionet. Përshëndetje Ediciona. Përshëndetje Klodi, në fakt ne jemi zhvendosur në një ndër ato pika cila konsiderohet problematike për sa i përket bashkisë Elbasanit. Siç ju keni mundësi ta ndiqni edhe nga pamjet live që ne po sjellim aktualisht nga ky vend, është një trafik i rënduar në këtë pjesë të qytetit, e cila është një myje kyçe dhe lidh shumë akse kryesore të qytetit. Mungesa e punonjësve të policisë, por gjithashtu edhe mungesa e sinjalistikës të ndërthurura së bashku janë duke shkaktuar një problem shumë serioz tek qytetarët e Elbasanës, të cilët shpesh herë janë duke përballur edhe me gjoba, pasi shpesh herë për të marrë një shërbim apo edhe për të kaluar në këtë aks, ata përballen me gjoba nga punonjësit e policisë rrugore, të cilët shpesh herë i gjobisin edhe në mënyrë të padrejtë sipas vetë qytetarëve, të cilët ne patëm mundësinë të komunikonim. Pse mungojnë policët rrugore, Ediciona? Ka një shpjegim për këtë? Në fakt nuk ka një shpjegim për sa i përket kësaj, pasi edhe në akse të tjera të cilat ne kemi trajtuar vazhdimisht ka një mungesë të punonjësve të policisë. Ndërkohë që siç mirë e dim, qarku i Elbasanit është një ndër qarqet me rrezikshmërinë më të madhe për sa i përket akseve dhe me një numër të lartë aksidentesh rrugore, ku shpesh herë mungojnë policia rrugore qoftë për të këshilluar qytetarët apo edhe për të bërë të mundur ndalimin e atyre që nuk respektojnë ligjin. Patëm mundësinë të komunikonim edhe me taksistët e qytetit e Elbasanit, të cilët shprehen të revoltuar me policinë rrugore, pasi sipas ligjit ata kanë të drejtë që kur lëvizin për të marrë një klient të qëndrojnë 1 minutë në një vend dhe të presin klientin, por sipas tyre policia është duke i përndjekur në thonjza dhe duke vendosur gjoba të padrejta ndaj tyre. Siç ju keni mundësinë ta ndiqni edhe përmes pamjeve që ne po sjellim,
përpara rreth rrotullimit të rreth rrotullimit të Bashkisë të Elbasanit, në këto momente është duke krijuar një fluks makinash dhe punonjësit e policisë rrugore të paktën të qytetit të Elbasanit thuajse nuk duken asgjë fundi. Kjo situatë është e njëjtë thuajse çdo ditë, jo vetëm në këtë aks, por edhe në akset të tjera, kur unë përmend edhe kryqëzimin e Cerrikut, i cili ndodhet vetëm pak metra më poshtë, i cili është një pikë e zezë për sa i përket qarkut të Elbasanit, për aksidentet, por edhe për shkak të edhe trafikut të rënduar që krijohet në këtë vend. Si që keni mundësi ta ndiqni edhe nga pamjet, nuk duket asnjë makinë e policisë rrugore e cila të paktën të bëj kontrollin e automjeteve për të menaxhuar së paku trafikun. E qartë, faleminderit Edicioni për informacionet që përcollën mbi situatën me automjetet në qytetin e Elbasanit, punë të mbarë. Ndërkohë, do të zhvendosemi në qytetin e Vlorës, 5 raste të reja me COVID-19 janë shtuar raste të reja, por se si është historiku i tyre nëse janë rastet kontakteve të mëparshme me personat infektuar apo të reja, kolegu Edi Ruçi na përcjell informacionet. Përshëndetje Edi. Përshëndetje Klodi, siç edhe ju e thatë, qyteti i Vlorës ka 5 raste të reja ditën e sotme dhe po kthehet në vatrën më të re të COVID-19-s në përhapjen më të madhe që ka përjetuar qyteti i Vlorës kryesisht në 2 ditët e fundit. Një ditë më parë kishim të infektuar një 40 vjeçar me profesion bojaxhi, i cili ishte infektuar në qytetin e Himarës nga kontakte që mund të ketë pasur nga turistë që kanë ardhur nga shteti grek apo dhe nga persona të ardhur nga kryeqyteti apo dhe nga qyteti i Durrësit. Menjëherë ai është kthyer në banesën e tij teksa ka mbaruar edhe të gjithë ushtrimin e profesionit, le të themi, dhe ka infektuar 4 familjarë të cilët ditën e sotme janë konfirmuar edhe pozitiv madje edhe nga Ministria e Shëndetësisë. 4 familjarët janë të karantinuar momentalisht në banesën e tyre dhe shfaqin shenja të lehta të COVID-19-s, teksa shëndeti i tyre mbetet i qëndrueshëm. Për këtë arsye nuk janë drejtuar në drejtim të kryeqytetit dhe spitalit infektiv në kryeqytet për një trajtim mjekësor, por janë karantinuar në banesën e tyre. Bashortja e 40 vjeçarit, i cili punonte në Imar, teksa ka qenë e infektuar por pa e ditur, ka shkuar në punë në fasonerin ku punonte dhe nga burimet momentalisht në atë fasoneri ka infektuar edhe një punonjës tjetër, i cili punonte në të njëjtën fabrikë pucës në qytetin e Vlorës. Momentalisht në 24 orë në qytetin e Vlorës janë marrë 14 tampon, 2 janë persona vatra të reja të dyshuara si mbartës të COVID-19, ndërsa 12 janë analizime të familjarëve dhe kontakteve të këtyre personave. Nga 14 tamponët që janë marrë kanë dalë pozitiv 5 persona. 4 janë antarë të një familjeje dhe një është vatër e re kryesisht në një fasoneri të qytetit të Vlorës. Po bëhet e gjithë puna tashmë e posaçme për të parë nëse këta persona kanë pasur kontakte të tjera apo kanë pasur persona të tjerë të cilat i kanë infektuar. Frika e vetme momentalisht që gjendet në qytetin e Vlorës është fakti që bashortja e 40 vjeçarit punonte në një fasoneri dhe në këtë fasoneri ka infektuar një punonjës tjetër duke qenë në punë dhe duke ushtruar profesionin e saj në fasoneri. Pritet ditët e ardhshme dhe analizimet e tjera të tamponëve të cilët do të drejtojnë në drejtim të Spitalit Infektiv të Tiranës për të parë nëse vatra në fasonerin e qytetit të Vlorës do të shtohet apo do të mbetet veç në kvotën e 5 personave siç është momentalisht. Gjithsesi kjo duket paktën edhe nga pamjet e drejt për drejta, Edi, që nuk është se ka reflektuar në një ndryshim të sjelljes në rrugë nga ana e qytetarëve, pasi në momentin që ti je duke raportuar, shfaqen edhe njerëz me grupime të konsiderueshme, 5 apo 6 persona që kalojnë bulevard, ashtu sikundur edhe në një prej sporteleve që nuk e kam ide se çfarë është, por dukshëm nuk ruhet distanca sociale mes tyre. Po, Klod. Patjetër, për qytetin e Vlorës, COVID-19 me sa duket tashmë nuk është një problem. Nëse bëjmë një krahasim me rastin e parë në datën 23 mars që doli në qytetin e Vlorës, mund të themi që pavarësisht masave anti-COVID-19 gjithë qyteti u boshatis, ndërsa momentalisht avion e njëjta jetë, le të themi, dhe e njëjti ritëm si dikur. Pra, qytetarët janë të pandërgjeshëm në këtë anë, duke marrë parasysh edhe shifrat, nuk i friksohen më as pak. Sporteli që ju shihni në pamje, sporteli i Poliklinikës
kryesorit të qytetit të Vlorës, se siç mund ta shihet, brenda poliklinikës futen të gjithë personat me maska dhe me doreza, ndërsa jashtë saj situata vazhdon të jetë ende kritike, duke marrë parasysh që personat po presin në radhë për të marrë shërbimet dhe nuk ruajnë as distancimin social dhe janë të papajisur as me maska, por edhe as me doreza. Mirë, Edi, faleminderit për informacionin që përcolle. Mirë, ndërkohë, do të zhvendosemi në selinë e Partisë Demokratike? Po, ka i deklarat për mediat, është Mirela Tabaku. Në emër të Partisë Demokratike, më lejoni të bëj një falenderim për të gjithë mjekët, personelin ndihmës mjekësor dhe personelin ndihmës jo mjekësor, për përkushtimin e jashtëzakonshëm në këtë periudhë të jashtëzakonshme. Në çdo prononcim publik që Partia Demokratike ka bërë që nga fillimi i pandemisë së COVID-19, vëmendje dhe kujdes të veçantë ka patur mbrojtjen e shëndetit të personelit mjekësor, por në funksion dhe të shëndetit të popullatës. Shifrat e ditëve të fundit, me një shtim të ndjeshëm të numrit të infektimit të personelit në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, kthimi i shërbimeve mjekësore nga qendra trajtuese mjekësuese në burim infektimi mbar kombëtar, është tregues më shumë se gjithçka i një keq menaxhimi të kësaj situate. Kjo situatë çoi apo do të çojë në mbyllje të disa shërbimeve në QSUT, që do të thotë që shumë mjekë të nderuar tanët të mos ofrojnë kujdesin dhe ekspertizën e tyre. Mungesa e detyruar për një kohë të caktuar e personelit infektuar me SARS-CoV-2 do reflektohet në cilësinë e shërbimit ndaj pacientëve. Mbyllja e shërbimeve në QSUT do të thotë që pacientët të mos mjekohet si duhet dhe për shumë prej tyre ky mjekim është jetësor. Infektimi i personelit në shërbimet të QSUT-s do të thotë të rëndor seriozisht gjendjen shëndetësore delikate të pacientëve dhe curinë e sëmundshmërive për të cilat ato janë shtruar. Infektimi i personelit mjekësor do të thotë që shumë pacientë të kenë frikë, të drejtohen për trajtim dhe diagnostikim, jo vetëm në QSUT, por dhe në spitale në rrethe apo qendra shëndetësore, pasi tashmë i shohin ato si vende ku mund të infektohen. Dhe kjo gjë do të çojë në mosndjekjen dhe kontrollin e duhur, gjë që çon në rëndimin e patologjive të tyre kronike, apo pacientë të tjerë të mos marrin trajtimin për sëmundjet akute. Është e pafalshme që kjo situatë të ndodhë në QSUT, në këtë stat të epidemisë, si nga pikpamja menaxheriale, shkencore, apo nëse do të ishin marrë mësimet e duhura nga eksperiencat e vendeve të tjera, ku infektimi i personelit ka ndodhur në fillimet e epidemisë. Mosbërja e testimeve virologjike të personelit në mënyrë periodike, mungesa e pajisjeve, mjeteve mbrojtëse, në sasinë dhe cilësinë e duhur, sikurse këshillojnë organizmat ekspert ndërkombëtar, mungesa e kontrollit të zbatimit të protokolleve mbrojtëse si për personelin dhe për pacientët, mungesa e bërjes së testimeve virologjike apo serologjike pacientëve të shtruar sipas kontrolleve të përcaktuara, mos kontrolli si duhet i infeksioneve nozokomiale, mungesa e një transparence të detajuar në të dhënat zyrtare që ofrohen, që do të mundsonte marrjen e masave konkrete në përputhje me situatën reale në QSUT, mosbërja e politikave të hapjes bazuar në analizën shkencore të rasteve të dyshuara, të ekspozuara, të infektuara dhe të shëruara, mosdëgjimi i zërit të ekspertëve dhe specialistëve të fushave të ndryshme respektive nga politikbërësit, mosdëgjimi i zërit konstruktiv të opozitës, kanë çuar në këtë situatë dhe përgjegjëse për këtë është qeveria dhe vetëm qeveria. Duhet e hequr dorë nga propaganda me Facebook, nga kërcënimet për rikthim të karantinës apo masave izoluese, të merren masa urgjente që spitalet, qendrat shëndetësore,
çdo pjesë e sistemit shëndetësor të mos jetë vatër infeksioni për popullatën. Të mbrojmë personelin mjekësor, mbrojmë atë, mbrojmë veten. Ju falimderit. Ishte ky komunikim me media një përfaqësues Partisë Demokratike Mirela Tabaku sa i përket edhe situatës të pazakontë në fakt dhe kësaj rritje të papritur të kurbës të infektuarve me COVID-19 duke deklaruar se shifrat sipas saj nuk janë transparente dhe kërkon testimin e gjithë personelit mjekësor, ku duke se dhe aty kemi një situatë as pak pozitive. Vjo më tej një ditë më parë, KLG vendosi që deklarojnë mbarimin e mandatit Ardian Dvorani në gjykatën e lartë duke larguar atë edhe nga kreu i Këshillit të Emërimeve në drejtësi, por se çfarë ndodh pas këtij vendimi, kolegja Keti Vanushi na bën një panoramë të qartë për këtë situatë. Keti, përshëndetje. Përshëndetje Klodi, atëherë vendimi i djeshëm është i diskutueshëm i Këshillit Lartë Gjyqësor, pasi sipas zotit Dvorani dhe juristë të tjerë, domethënë pretendojnë që KLG-ja nuk e ka këtë të drejtë. Gjithsesi, është një vendim i ankemueshëm nga komunikimet që kanë patur ditën e sotme dhe me zotin Dvorani dhe me nga anëtarët e Këshillit Lartë Gjyqësor, pretendohet që ky vendim është i ankemueshëm, ndonse nuk është e përcaktuar në ligj as gjykundi, pra një lloj vendimi i tillë i marr nga KLG-ja. Të paktën duhet të jetë gjykata administrative ajo që do ta marrë në shqyrtim nëse zoti Dvorani do ta ankimojë vendimin, pasi nga komunikimi që pata ai ende nuk e kishte vendosur, pra tha do bëj zgjedhjet e mia, të paktën për i pyetur nga TV Ora, tha që kam ndërmend të bëj zgjedhjet e mia, pra nuk dha një sqarim nëse do ta ankimojë vendimin ose nëse do të pranojë vendin e ofruar në gjykatën e apelit. Gjithsesi, Këshilli i Lartë Gjyqësor ka një afat 3 ditor, pra 3 ditë pune. Bëhet fjalë shtuna e diela nuk quhet sepse nuk janë ditë pune, që nga dita e sotme, ndoshta ditën e martë, që ta nxjerrë të zbardhur si vendim. Pasi ta nxjerrë të zbardhur si vendim, ai komunikohet zotit Dvorani dhe në atë moment, nëse ai do ta ankimojë, duhet pritet dhe vendimi i gjykatës administrative të apelit për të vendosur nëse është i drejtë si vendim dhe është i zbatueshëm, dhe në këtë moment zoti Dvorani duhet largohet nga gjykata e lartë, pra dhe rrjedhimisht dhe nga drejtimi i Këshillit të Emërimeve në drejtësi. Pra pasi ai do të vijojë të qëndrojë antar i Këshillit të Emërimeve në drejtësi, pasi ai ka një mandat 1 vjeçar, pa do të jetë antar, nuk do të jetë drejtuesi KED-s, të cilën automatikisht e merr nënkryetari që është Vitore Tusha, është antare e gjykatës kushtetuese. Ndërkohë që dhe kjo ka të njëjtën procedurë, qëndron në detyrë në faktin pasi ka përfunduar mandati deri në zëvendësimin e saj. Pra, keti vendimi i djeshëm i KLG-s ishte për të dyja, pra edhe në antarin e gjykatës së lartë, po ashtu edhe në cilësinë e kreut KED-s. Në momentin rrjedhimisht si antar kreun e KED-s e drejton një antar i gjykatës lartë dhe përderisa zoti Dvorani është antar i gjykatës lartë, ai e ka këtë post automatikisht dhe largimi i tij nga detyra e antarit të gjykatës lartë e bën që ai largohet nga kreu i KED-s, por nuk largohet nga KED-ja pasi ka një mandat 1 vjeçar derisa të përfundojë mandati. Por gjithë kjo procedurë do të ndodhë, Kloti, nëse derisa të zbardhet vendimi i Këshillit Lartë Gjyqësor, pra të jetë vendimi i zbardhur, ti paraqitet zotit Dvorani dhe nëse ai do ta ankimojë, duhet pritur dhe vendimi i gjykatës administrative të apelit. Okej, mirë Keti, faleminderit për informacionin që përcolle. Faleminderit. Punë të mbarë në vim. Ishte kolegja Keti Vanushi, për sa i përket pra edhe vendimit KLG-s një ditë më parë për kreun e KED-s dhe antarin e gjykatës lartë Ardian Dvorani. Ndërkohë do të shkojmë në qytetin e Durrësit. Regjia, lutem ndihmoni me audion, më hiqni audion kufje. Shkojmë në Durrës me kolegu Mark Brunga. Vjon ose jo situata problematike ajo e ditëve të kaluara, pasi një ditë më parë Bashkia e Durrësit e ka shpallur tashmë dhe gjendjen e emergjencës mjedisore. Si është situata sot, Mark? Përshëndetje. Përshëndetje. Një ditë pas shpalljes së situatës rëndor mjedisore, emergjencës mjedisore, qyteti Durrësit ka një pamje tjetër realisht në vend grumullimit e mbetjeve urbane. Kazanët janë të pastruar, në shumë vende janë edhe dezinfektuar dhe klorifikuar, nga qendra deri në periferitë e qytetit. Por njerëzit vazhdojnë të jenë pesimistë se pasi u përballen me këtë gjendje emergjente, ku qyteti Durrësit u të imbulua nga mbeturinat e pa evaduara, kanë frikë se mund të përsëritet edhe në të ardhmen, për shkak se nuk janë marrë masat e duhura, du të ishin marrë që kur u mbyllë landfilli i Porto Romanos, ditën që ky landfill duhet të mbyllej, shteti duhet kishte të garantuar
Pikët tjetër ku do t'hidheshin të miratuar fondin, fuqinë punëtore, fuqinë motorike, sepse një shtet kështu punon zakonisht. Dhe jo mbyll një landfill dhe nuk di se ku do shkojnë vendet të tjera. Dhe u detyruan që ndërmarrjet ekonomike të Durrësit që merren me evadimin e mbetjeve të përplasesin me popullin në Suk, sepse ka në një maminës zhvillim të tjera. të minutës fundit, janë maturantët atë cilët kanë dalë në protestë ditën e sotme, protestë cilën është duke ndjekur nga afër edhe kolegja Nela Avdia, e cila ndodhet pikërisht pranë maturantëve. Çfarë kërkojnë? Nela, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Atëherë, pasi maturantët zhvilluan provimin e dytë maturës shtetërore, atit e gjuhës shqipe dhe letërsisë, shfaqen pakënaqësi për përmbajtjen e testit dhe paqartësive në organizimin e disa pyetjeve dhe përmes rrjeteve sociale kanë bërë thirrje që të bashkohen përpara Ministrisë së Arsimit dhe të protestojnë. Pra këto janë të njëjtën pakënaqësi kanë shfaqur edhe profesorët e letërsisë. Vetëm nga Tirana apo edhe nga rrethet e tjera të vendit, në informacionet që ke? Sipas informacioneve që kemi, dim që janë të Tiranës, por për më tepër do presim, domethënë të pyesim maturantët. Po mund t'i pyesim në këto momente nëse kemi të mundur. Dhe mbi kërkesat që ata kanë, si ishte provimi ditën e djeshme, cilat ishin vështirësitë, çfarë do bëjmë pas kësaj, nuk e di se ka ndonjë grupim të caktuar që mund të shprehë ankesë pranë Ministrisë së Arsimit. Ka maturantë vetëm nga Tirana apo janë bashkuar edhe të rretheve? Besoj nga Tirana, përderisa nuk shef kaq shumë, besoj vetëm nga Tirana janë bërë, se dje u bë lajmërimi që do kishte protestë, kështu që vetëm nga Tirana besoj. Cilat janë eksaktësisht kërkesat që ju i keni bërë Ministrisë së Arsimit? Mos bëjnë test pa aftë, mos bëjnë test për të tallur me ne. Nuk është kërkesë, është thjesht protestë që testi nuk ishte. Çfarë problemi kishte testimi, Nela? Për maturantët, ishte për të tallur, ishte absurd. Cili ishte problemi që kishte testimi? Pyetjet, vetëm pyetjet, nuk dilte koha, ishte pamundur për të bërë. Testi model ishte ndryshe nga testi që na u bë. Ishte pamundur. Edhe mësuesit ashtu thonë, të gjithë ashtu thonë. Edhe mësues domethënë thonë që ishte shumë absurde. Atëherë Klodi kanë kohën e pamjaftueshme dhe formulimin e disa pyetjeve që sipas tyre nuk kanë qenë pjesë e programit dhe janë futur në provim. Kjo situata në fakt e përcjell edhe